si ne përprala. Përshëndetje youtubera, a jeni mirë? Që është farë kuhe për medal, me hecë, me qëllit që tu? Kamera më doke të është e poqë, se është me blitë. Së deshta mi thonë që ti prej zemës, deshta mi thonë që ti vullnet Hysenit, se po mi bën share video, gjdo video, edhe ta shëmbas kush më bën share normali se ja qesë foton. Më zvanona shumë përshëndetje tonëve, që kërë sa ati 5 e gjysë, e që ta shëmë të e bo videon, se s'kum pasa se një video, e kum lidzu një koment njoni që ka qitë, tha mere, tha një limuzin, tha edhe shko, tha mu ish me ndalë trenin, a dhin tuneli që shësht mi me parkirat limuzinin kështu në tunel, edhe me këqyr, a qka do me ndodhë, po une sot, këtë video, veç ndreqit, diçka së kam pëlqen që të diçka grafika, po ju qak doni me po dhe që qëtash bon me kalu rrugën, na dona me shku ka është treni, po mas pari du me bo adë këto, këtë limuzinën ton, doni me po se kjo është limuzina maj madhe dhe qëtash që e kum po une nëjhera, ka është limo. Kukku! Tash dalim na. Qëra Mercedesi këtu, edhe këto do në me bo video, me këto s'ken bo, do në me bo njërë veç. U duhet tash unë me dalë, bre që sej limuzine edhe me këqyrë që ka kjo kërë kështu e kuh. Këqyrë i tonë kjo kërë 50 metra kërë e prit ku apën me i mbasë tu. Ja. Qëka dona me bo tash na me këtë limuzine i paramdoj. Së mund të mas kodra me ypë këto, s'ka shansë. Po mos të ku qërë së lërë mërënda. Po mos të arrojmë se e kena bustina. Kukku. Së interesante që më ka di kur duhet me inë këthes. Kurba interesante së kom këra kërë shua. Do të mu bazua tjenë të fillim. Krejt qërë. Oho, shkoj, limo, limo. Po, drejt pjë thonë, po pëlqen qësh po shkon kjo, a? A, pak. Ikni se një vëzina të fjuturu, oho, kuhu. Pyt po shkojmë tjetër vend, po shkojmë dika. Erdhem të shinat, qëre vozi kosht, në basë është treni. Po neve nuk nga vy njerë për njerë treni deri sot se gjejmë farë tuneli ose në diqka. Edhe dëna me lonë kështu kerin për zgati edhe të shyrim qa mundet mi bo treni që saj limuzine. Po vazhdojmë na, nuk dëna me shku në qytet, ato në në shinët ka qytetin, a dëna me shku këto na. Hype, hype këtu. Tash, nëse më shojnë mu gjinja këto na. Që e elefanta, u knasin. Nëse më shojnë mu gjinja këto në atojnë qërë treni. Se kjeri shumë i gotë. Tja lezim dritët. Për para. Nuk dijas. A ka këtu hiq? Njerë për njerë tunel që tona. Po na po shkojmë edhe e presim edhe e bojmë atë send. Ka njerë qa që po qilojnë shina. Drejsi që tash është jëmë shina direkt së... Qërë, direkt shina së po drillë, asë ku gjohë, që tash normal në këthej se drillë. I këthej se në treni. Kuku, busti. Qa ndodhë nëse e frujmë direkt me bus kështë. 150 nërë të gro. Oho, që ura e. Nëse zbën... Nëse zbën... E lojmë edhe kështu trenin të u, të man ku është ura se i patët të stubat betonit edhe e lojmë qështu që edhe e presim trenin, si t'jen treni. Dete për mlelë, s'kom që kam e bo. Qeku jo në poshtë. Qa mund dhe me lojmë për zgati edhe poshtë, ku me ditë kur vjenë. Treni. Qa edhe që të mund dhe me lojmë, edhe ma mirë. Kuhku qëfar shpici e...
Ja da vare zamor. Po bash po më intereson pse zgabova unë deri çta shaste ni gabim nuk e bona këtu në shina. Me që t'kjer shumë mirë po shkoj ka. Po t'knoqa. Vruje, vruje. 300 ore, treni i shpejt. Hu. 200 ore. Ku erdhëm na kështu mëre? Këtë mapin, kur se kom cilë qështu qe mapin në për këto shinat e i? E këtheva krejt mapin kontra mëne. Fruje, fruje. Fruje babë më sëmërzit. Më sëmërzit, shko. Qere, sa mirë këtona me gra njeri. Sho as na vjen në farë treni, qëtash? Uhu, na e na tren. Më sëndalë, babë. A pi afrohe mos si tunelit ajo. Zdi, një me zdi ka një qëto tunela. Që qëtash një me, që qëtash. I afrohe më tunelit. Edhe asaj ures. Këto në kur nuk jem konë, besëm një me kjerë kështu, që qëtash është tunelit tu. Mirë. Ishala nuk. Na vjen tuneli, qëtash që tuneli. Trenin tunel. Edhe. Ta shina në urë këto. O, mo, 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 mo! Mo, se qëto! Se prita, bre! Mo, bre, zdeshta qëto! Me bo, bre! U, ku në erdhe i. S'po mundë në tren me bo ku zho. Po më dojnë tunel. Para këti tunelit. Para këti tunelit, po shko. Oh! Ku, ku? Po, që kjo është vendi, ku? Do të bëhet eksperimenti edhe veç e presim tash. Që pa parkirate. Hajde ma mirë të parkiratim. A mos me ndove se do me mbet. Rastesh. E kombustim s'kishon sa mbet. Qa, qa, qa. Qëtar që ako me ndohë dhe i? Manel duhet me vip. Nësë të ardhë. Së përshë kërkon? Ajde, ajde, këthej, qështu këthej, këthej. A të mërë morë se nërë treni? Nërë treni, babë, fryë. Popresim tash. Tash popresim. Qa? A thu qa ndodh? Nëse vjen tash treni. Duhet me arpi kësa jone. Pepresim. Së mundëm kur gjo. Ve që shala zvjen për qësa jone. Ha! O kanë djetë. Erë treni! Kuku! Hajde tash! Erë! Qim qak? Qka? Qka? Si bo në senda? Pa! Jo më është zume kësimi ndrejtë semafora, edhe njëra duhet me provu se deshtim. Po zakonisht i eksploton krejt kjeret, po ky zbën me eksplotu. Tash na bojmë diqka tjetra. Tash na bojmë diqka tjetra, po me nënë ti se na i lëshon ti neve, a? Hajtë mërëtën. Po hypim edhe një kësi ure që është, ja e hype, hype. Ja.
ku çfar sendje këtu është që se kanë bo një hartë që direkt me tren oh, më qitë jashtë e kuku sa mërë më qitë jashtë që edhe një tunel nështë në qatë tunel e kena ma mirë këta pamjena tona. Ta është nga shkoj, du me thonë që do 2 minuta po kalli, ka 1 minuta, zdi sa. Që tjetëri po ndijet me njene. A, këtu stacioni trenit, a që ka puna? A, qky, ishalla që kjo urë rafsh atona. Kjo, a, ma bre. Blokat koka. Ha, ura, që kjo është ajo neve që nga vynë, që kjo është ajo që e rypim, që ajo urë. E tash, që tu qatë do nga mi alonë, trenit. Ha, qatë do me bo tash të tren kur vjenë. O, ma! Ha? A, ven, ma të përshtashëm s'ka, se që kjo. Ta shveç për presim 2 minuta edhe vjen treni, po s'po dija me shti ma mrenda. Ma mrenda se në 2 stupa. Ahaha! A, ka ndijet apo ndohet? A, tash të bashkë do në me kjurë qka do mi bo treni kësajna. Jena to e pri trenin tash. Na vynë edhe një minut në ashtaj. Aj, s'na vynë hesh me prit. Që ta këqyjim filmin me njere. Të jena sa të dush. Hajde. Vesh kur tash ty në bas, vesh këqyre kur tash ty në bas. E, këtheje, s'po mundu kur zhomi bo, se është kjeri, s'po mundu t'mu prish kjeri. Opa. Ne ishe shok po mërmetje si u ka pëllqy që kjo video, nëse kini edhe në ide, që është të qajtë mirë, që është të qajtë interesante, po hajtë përprovojmë që të limuzin edhe pak të rrisim pak minutajë, të provojmë ne për kodra që mundu me bo, se me këta s'mujtë me bo kur zhomi, këmë kjerën pas që s'po prishet, s'nuk e ekspedoj edhe e kini pa edhe vetë s'ka shansa me bloku që i durim tash për para ope ha mua mre o më shumë s'kellim qërë që atë me thonë njeri opa hyp në tren zelo që se dëna me në zonë që se dëna me në zonë. Qusë s'ka kamikaj. U, ku vesh me zdel piruge. Oh, bo, qu bre. A jo në shina qëto? Opet edhe njere, opet edhe njere. Që jem të dasht me zbulu në zdija zvet. Leje mërë trenin dhe të shkon. Ej, a përshëri tonë këtë kjerë. Ha, a mu i me shti këtu mërënda mërë? Këtë biruc? Në kanal. Me mu i të me shti i shkon fora. Të shkova. Uhu. Besoni. Kur. Ma shumë qenë s'ko pasë se me grashit kjerë. Asë një kjerë nuk ma ka plëcu dëshiren. Si që kjo që shkë. Ma ka përcu e... Ashtu për me gra mu që flejis. Kë... Ku... Ku... Qëka kjo mërë ba? Aha... Mira... Që përshamë në kodra me dash në yp... Dhe në gjysë edhe në bet. Përshamë që e normal. Qa që rishan bet.
Sin vogë. Po na e kena busti, por me na nëzirë që t'pi krize. Shok! Oh. Yeah! Shit, vëlla hërë. Shivit të nashme, normal gjithë kush kush bon shërë, bas një ove e zgjidhe një unin edhe ja qesë foton. Faim derit edhe njerë ati vullnet, shivit të nashme.